Unë jam pranuesi i pendimeve dhe mëshirëploti. Kështu thotë Allahu i Lartësuar në Kur'an, Wa ana at-tawwabu r-rahim. Unë jam pranuesi i pendimeve dhe mëshirëploti. Çfarë do më shumë njeriu i cili ka mëkatuar? Përderisa Zoti i gjithësisë është Falës, është Ai që e pranon pendimin, është Ai që mëshiron, atëherë kthehu tek Zoti i gjithësisë, reflekto, ndrysho, se Allahu i Lartësuar e pranon pendimin, Zoti i gjithësisë i do ata që pendohen. Hiq dorë prej mëkateve. Ndrysho, se jeta është një shans që na e ka dhënë Allahu i Lartësuar. Le të përpiqemi ta fitojmë kënaqësinë e Zotit të Gjithësisë. Le të synojmë Xhennetin e Allahut të Lartësuar. Allahu na bëftë prej atyre që pendohen. Amin.